që dhe shqiptarët jemi shumë praktik. Gjejnë gjitha gjërat me mjetet rrethanore, kështu që imagjino se çka keni gjuhë me bështim, mundohen që ta lyeni dhe ja. Domethënë ideja është këtu, domethënë me gjuhë, ke kjo anë në kokë, lëpijeni anën tjetër, kaloni përsëri te koka, futeni fare. Domethënë gojën avash avash siç futet vagina, siç futet pra penisi në vaginë ose vagina në penis kur hyni ju pra, kur e demonstroni këtë gjë, lëpijeni rrotull, nxjerrni kokën, jepni të pusur dhe ja ku keni një formë bazike të një gojoreje pra. Ideja ishte kjo këtu. Kjo? Kjo, sepse unë nuk do ta nxjerr. Do vdesësh isha birrës tashi.